Më prit më ndryshe, mos ju kryej emisionin, më prit më ndryshe. E kupton? Së përta unë e më këshirë si më bretë, ose si më prit, si më... E më këshirë ose me më... Që me thonë atë fjallën? Ke prit më shumë, shkurt që shqip. Më shumë... Shembul, me ta në konë kërë erë dha, ke mujtë për shumë me thonë, ullët e unë e marë një karikë, ose në zishkane, më lëshoj arba vendin, edhe kërë kërë emisioni, unë e këtë qunë në qove dhe me ta. Ose dhe shështë me kuna me shku, ose me kuna me dalë. Oke. Oke, ziku shke pasiode, ziku shke, mërë të apit cigarën, të ashpo, të hajde të jashtë. E, që atine, ka me të që me thonë hatë, dhe jëmë distancu, dhe s'kom të ketë qakur gjona, petë më me fole, me... Këpëton se nuk kam që ma i natu si e të neve, ma që ajo... Që ajo është pjesë që më kam penguhën. Unë e zbëse se duhet të ngjeli hatri me njeri që se një, e pa. Po jo, jo. Edhe mu nuk më ngjeli hatri me njerëzi që si njof. Me njerëzi që i njofe që i kam afer zemrës më ngjeli hatri. Jo, më ngjeli hatri, nështë e... Momente që vjenë është e ndije shkeq, po tonë, të tonë. Se mu me mendu, po tonë, këtë ka për qimë për mu, që tash, shto, ashto, për të zdu në që i mundi, më konë unë e shkak, ti mundi i keq, për të se shki nevoj mundi i keq, ose nëjse në këto jemi shambu. Jo, jo, unë nuk ndijem keq. Unë ndijem keq, ndoshta për vetë gjona që i bëj unë vetit. Se për gjona që mundohen me i bëtë tjerit, unë së ndijem keq. Jo, po unë ashtu e mendoj, për ti... Shumë mund të mendojmë shumë gjana, kuptu? Shumë mund të kumpre... Se cili nga ne mund të mendojmë shumë gjana. Për ti, edhe mendojmë që ki ka shprej për qimë për musë, po vjen me fotë. Unë mendoj që ti është... Hapi parë, ja imi është, që e kam shprej për shumë për qimin për ti. Unë të kam bë një pytje në lidhje me këtë për qimin, të kam bë një pytje që për qenë të unë, në më ke thënë gjithë shka. Për gjithë shka, sa të kom pa, shumë për qetësia. Shumë mirë, unë e kam marrë kështu, e këtë ti më thekë... Fizikë ose pukurija shambull, qëtësia, jo shumë debate shambull kështu, e qëtë, kaqë. Oke, ti më thekë që këtë që a kishe mëndu ti, të shqipë thëmë që a ka mëndu une, e unë kër i bëj pyti e dikujt që a ka të ka pëlqy dhe mua, më thëtë gjithë shka, edhe vjen me një pëlqim kundret me jetë kështu të thëmë, si që a thë ti, unë më vinë mëndje shumë gjona. Ok, është... Edhe, kur më vini më ndje shumë gjona, pasa i lejko njerëzë, me pa. Pa dhoni lejko, unë të kalunë... Edhe nga 2-3 pytje që kemi kalunë me njëri tjetën, se ka që kemi kalunë, s'kemi kalunë shumë. S'kemi kalunë shumë, se unë e tash që kompritat natë e më ndryshe. Kam pa që unë, ju pëlqim gjithë jam, po asë një gjë s'isha. Asë një gjë? Edhe... Mu më pëlqen kur ka dëshuri. Du shumë që njëzët kënë dëshuri. Për normal, kush nuk e do në të e? Unë i respektoj njëzit. Unë i respektoj gjithmonë. Ama më parasysh... Ama më shumë du me respektu vetën tim. Hej, që është problema e? Në është për të kaldoj që është jam ndihë dhe nështë... Du marë momente që me full me dikon... Me tonë në ndina për keq për shka... Për që ketë fajsh, ama të bardhe të shumë. Nuk ndihëm keq. Nuk ndihëm keq. Jo, që e po tajmë temën, na. Brete. Qita gjënat bëhem bashk, edhe pas të se cili jave emrin atje ku i djek më shumë për vete. Në në jemi të formë. Une e di që kam qënë keq, po nga gjitha gjënat bashk. Ama në qëfë se jam keq për vete time, më shumë, se që më ndonë me pas për qarkë. Ati me bo një debat, debat. Një mua vetë mu sjaru shumë. Po s'kishim asë gjë më sqaru, se s'kishim njësë asë një gjë për të sqaru. Jo, mre, jo, se s'kemi, s'po thamë që kena. Me shpo t'kaldzoj shumë, se s'kena që ka shpatë. Po, këtë pjesën që ke ardhë me deklarat për Katerinën, ishte më mirë, mos me e kishe bë, ose me mos i kishe rakë shto. Ti kishe ra më drejtë. Jo, mre, në shpreja për që imi shembul. Oke, shumë mirë. E vlerësoj, gjithësësi. Oke, sa problem. Ndijem shumë mirë që kishte njërës atë jashtë që e pëlqenin Katerinë. Oke, s'ka problem. Oke. A jemi jetë ashtë? Mirë jam të shumë, jam super jam. Shumë mirë. Shpretë të sajtë jeshtë shumë mirë këto me. Po më të shumë, shpretë se në kejtë me konë mirë të njërë me tjetëre. O dhe zjarë. Zjarë? Lakë. I kam të shikë. Oke. Ate, paqë. Paqë.